Ja ku jemi rikthyer sërish në studio, ka mbërritur drejtoresha e Agjencisë së Kthimit dhe Kompensimit të Pronave, zonja Sonila Qato. Mirëmëngjes dhe mirëseerdhët. Faleminderit. Së fundmi është çelur fondi prej 3 milion dollarësh i kompensimit të ish-pronarëve, po çfarë parashikon çelja e këtij fondi? Do të sa është numri atyre që përfitojnë një herë më parë? Okej, fondi 300 milion lekësh, i cili është hapur në muajin janar me vendim të qeverisë, është një fond kompensimi destinuar për pronarët nga buxheti i shtetit dhe është një procedurë në të cilën ka funksionuar në bazë të ligjit për kthimin e kompensimit në fuqi që ekziston në shtetin shqiptar. Ky fond është një fond i cili është i akorduar posaçërisht vetëm për kompensimin e pronarëve të vjetër, të cilët kanë ndër vite në duart e tyre vendime kompensimi nga Komisioni i Tekstimit dhe Kompensimit të Pronave apo nga zyrat rajonale sipas strukturave të organizuara në këtë sistem gjatë këtyre 21 viteve. Ka të bëjë kjo me ndryshimin e formulës për unifikimin e kompensimit? Jo, në fakt kjo është një procedurë e cila është ushtruar gjatë këtyre viteve të fundit nga për kompensimin e pronarëve, nuk ka lidhje me unifikimin e formulës. Qeveria së fundmi gjatë këtij viti, viti 2014, ka punuar për të krijuar një formulë të re dhe për të bërë një reformë të re në ligjin për kthimin e kompensimit të pronave, duke parë se të gjitha formulat e cilat ekzistonin deri më sot kanë rezultuar të pasuksesshme dhe ka rezultuar deri diku dhe defektoze dhe fakt tregon pikërisht fakti që shumë vendime ende janë të pamarë në Agjencinë e Kthimit të Kompensimit të Pronave dhe pothuajse procesi i kompensimit të pronarëve pavarësisht llojit të kompensimit është pothuajse i paprekur. Ndaj ne jemi duke punuar për një çelës të ri, le të themi, për të dhënë zgjidhje këtij procesi, por ndërkohë jemi duke zbatuar një formulë e cila ka qenë e zbatueshme dhe në vitet e fundit në anën e qeverisë. Megjithatë ka një kundërshtim nga ish-pronari, kujtoi një javë më parë zoti Begeja në foltorën e Partisë Republikane që ka qenë ajo, le të themi, krau politik i ish-pronarëve, të paktën deri në momentet e qeverisë shkuar. Gjithsesi, zoti Begeja e kundërshton dhe thot që bie ndesh me vendimet e gjykatës Strasburgut, me rekomandimet kësaj gjykate, sepse tashmë kufizohet që çdo ish-pronar nuk mund të marrë më shumë kompensim se sa për 200 metra katror. Si qëndron e vërteta në faktu? Nuk e kam dëgjuar prononcimin e zotit Begeja nga foltorja e Partisë Republikane, por dëgjuar nga juve në këtë bisedë, mendoj që Partia Republikane në koalicion me majorancën e kaluar, në qeverisjen e kaluar, ka pasur mundësi 8 vjet që të jepte zgjidhje pikërisht këtyre çështjeve që ai nxjerr për diskutim sot në vitin 2015, apo qoftë në 2013 apo 2014. Ata kanë pasur shansin që për 8 vjet të jepnin një zgjidhje të gjitha rekomandimeve të dhëna, jo vetëm nga gjykata e Strasburgut, por edhe nga të gjitha vendimet e gjykatës kushtetuese, apo dhe thjesht në mbrojtje të pronarëve, meqense janë një parti e cila i mbron interesat e tyre. Ne na rezulton që nga qeveria e kaluar nuk është marrë asnjë mas konkrete dhe serioze për dhënien e zgjidhje apo të paktën shtrimin e një rruge drejt një zgjidhje të përcaktuar në afat për çështjen e kthimit dhe kompensimit të pronave. Ndaj nuk më bën përshtypje asnjë lloj pronancimi i këtij niveli sepse jam dëshmitare e faktit që të paktën në fushën e kthimit dhe kompensimit të pronave, nuk është bërë përsëritje të njëjtë asnjë mas apo nuk është ndërmarrë asnjë mas serioze dhe konkrete nga qeveria e kaluar. Dhe i shoh shumë pozitive impenjimin e marrë së fundmi nga qeveria Rama në raport me pronarët, i shoh si një marrëdhënie shumë të sinqertë dhe të ndershme ndaj tyre. Ne kemi dalë përpara pronarëve me një transparencë realizuar gjatë këtij viti apo një viti e 3 muaj, një transparencë shumë e rëndësishme për të na sjellë me këmbë në tokë një herë dhe për të treguar realitetin. Pasi qytetarët dhe pronarët nuk janë të njohur me realitetin që ka ndodhur në Shqipëri gjatë këtyre 21 apo 22 viteve apo 23 qofsh sa të jenë. Nuk janë të njohur, qytetarët duhet të njihen me këtë lloj transparence, duhet të njihen se çfarë është bërë me pronat e tyre dhe si është losur me vendimarrjet që ata kanë në duar. Sepse po të hysh në thellësi dhe vendimarrjet që ata kanë në duar janë deri diku edhe defektoze apo lënë vend për shumë abuzim brenda. Pra nuk është bërë një punë serioze gjatë këtyre 23 viteve. Ne kemi filluar ta bëjmë këtë gjë dhe urojmë që të jetë një proces i sakt dhe drejt një zgjidhje të caktuar. Cili është qëllimi i unifikimit të sipërfaqes? Nuk ka unifikim sipërfaqe.
VKM-ja për të cilën jemi duke folur ne dhe procesi kompensimit, të cilën kemi hapur me këtë fondin e përcaktuar nga qeveria 300 milion lek, është një VKM e cila kërkon të realizojë deri diku disa të drejtat të qytetarëve për të përfituar nga kompensimi financiar, meqense janë të pajisura me vendime për kompensim. Ndryshimi këtë vit që i ka bërë qeveria këtij procesi është fakti që ka unifikuar vetëm në 200 metra katror kompensimin e pronarëve. Pra mund të aplikojnë në zyrat tona, në Agjencinë e Kthimit të Kompensimit të Pronave, vetëm pronarët, të cilët kanë sipërfaqe të caktuara për kompensim me vendime komisioni, por vetëm për 200 metra do kompensohen nga ky proces. Me pjesën tjetër? Me pjesën tjetër procesi do të vijoj, pra nuk është se procesi finalizohet këtu. Unë dua të bëj me dije vetëm një gjë, pse zgjodhëm të 200 metra dhe jo më shumë. Dhe për këtë kemi marrë dhe vërejtje nga ana e grupeve të interesuara, apo më shumë nga shoqata të cilat kanë dalë në pronësim. Janë rreth të numëruara dhe të vendosura në statistika. Janë rreth 21.000 vendime kompensimi, të cilët presin në sirtaret, në dollapet, apo në shtëpit e qytetarëve. Nga këto në një proces nga 93-shi deri më sot. Nga këto 21.000 vendime, nga viti 2005 deri në vitin 2013, janë likuiduar pjesërisht vetëm 700 vendime kompensimi. Tani, më tregoni mua juve se si mund të jetë ky proces, një proces i nisur me këmbë të mbarë gjatë këtyre viteve apo nga qeverisja e kaluar në raport me pronarët. Ndaj zgjodhëm 200 metrashin që të përfitojnë sa më shumë pronar, sepse pra më mirë janë shumë nga pak të cilët sa kanë, po, më mirë. Sure. Po. Shoqatat e pronarëve, ndoshta shoqata pronësi e drejtësi, kanë dalë në një prononcim dhe kanë thënë që bie në kundërshtim me vendimin unifikues apo vendimin pilot të gjykatës së Strasburgut. Gjykata e Strasburgut në të gjithë vendimin e tij pilot nuk e udhëzon shtetin shqiptar se çfarë duhet të bëjë dhe çfarë mekanizmash duhet të përdori. Në vendimin pilot të gjykatës së Strasburgut është parashikuar që shteti shqiptar duhet të japë zgjidhje këtij procesi, të ndërmarrë një reformë që të ketë një zgjidhje në fund të atij tunelit dhe nuk merret me mekanizmat. Kto pasaj lora të këtyre mekanizmave, jo 600, jo 200, jo 300, janë politika të cilat çdo qeveri i bën në bazë të një fondi i cili ta pranojmë. Është i limituar dhe nuk ka mundësi të likuidojë të gjithë pronarët. Për këtë vit 3 milion euro është fondi. 3 milion ka qenë. Ky do të jetë apo pritet që të ketë një çelësi? Për të bërë një saktësi, edhe pse procedurat apo hapja e kërkesave për aplikim është nisur në datën 5 janar, ky fond për të cilën ne do lëvrojmë në këtë momente apo me këtë proces është fondi i vitit 2014. Viti 2015 ka fondin e vetë akorduar në buxhetin e shtetit dhe urojmë të finalizojmë atë reformën të cilën duam të ndërmarrim në mënyrë të tillë që fondin e vitit 2015 të mund ta shpërndajmë sipas mekanizmave dhe instrumentave që kjo reformë do lindi apo të sillë. Sa është fondi i 2015? Nuk jam shumë i sigurt, por duhet të jetë 400 milion lek. Pra është 100 milion lek. Më tepër se sa ky 2014. Gjithsesi, me gjykatën e Strasburgut kemi gjithmonë një marrëdhënie të ndërsjellë sepse ka vendime që duhen zbatuar prej saj. Dhe ka dhe një kërkesë nga ana e qeverisë shqiptare për ndoshta ngrirjen apo një lloj moratoriumi deri në një pikë caktuar sa ne të kemi një strategji. Gjithsesi, çfarë ndodh me to zbatimin e vendimeve të gjykatës së Strasburgut? Ato vendime që janë të prerat, pa kthyshme. Jemi detyruar të dëmsh problem, të kthejmë prona. Janë detyrime të shtetit shqiptar zbatimi i vendimeve të gjykatës së Strasburgut në dinin time, edhe pse agjencia nuk është se merret me ekzekutimin e vendimeve të gjykatës së Strasburgut, por në dinin time qeveria ka ndërmarrë masa konkrete për ekzekutimin e këtyre vendimeve. Shuma e këtyre vendimeve është goxha e madhe, shumë e lartë dhe prek një kuotë të madhe në të buxhetit të shtetit. Yeah. Por unë nuk shoh asnjë lloj stepje nga ana e qeverisë, të paktën ka filluar nga hapat e parë për likuidimin pjesë të këtyre detyrimeve. Madje këtë vit në buxhetin e shtetit u planifikuan edhe fond të përcaktuar për ekzekutimin e vendimeve gjyqësore të formës së prerë të gjykatave shqiptare, ku edhe agjencia pati rolin e saj, pasi nga në fund të vitit 2014 ka ekzekutuar rreth 39 vendime gjykate të formës së prerë, vendime të cilat datonin vite dhe vite më përpara, të cilat nuk ishin marrë asnjëherë përsipër nga asnjë qeveri, nga qeveria e kaluar, për çmë sakt, për të ekzekutuar përfundimisht. Ndaj vullneti i qeverisë për të qenë
korrekt me vendimin e gjykatave të formës së prerë, qoftë këto shqiptare apo qoftë gjykatës së Strasburgut, është maksimal. Por kjo sigurisht që kufizohet pak edhe nga të ardhurat që gjykata financiare. Diskutojmë, po më fal. Po për sa i përket asaj që ne kemi kërkuar moratoriumi, pra një lloj ngrirje e dhënies vendimeve, ajo nuk pranohet nga ana e gjykatës. Pakun derisa ne të kemi një strategji në mendimin tim, gjykata e Strasburgut ishte shumë optimiste në vitin 2012 kur nxori vendimin pilot, Manusha që puto të tjerë kundërshtetit shqiptar, ku i pezulloi procesin e vet të shqyrtimit dhe të vendimarrjes pranë kësaj gjykate për rreth 18 muaj. Këtë shansi ja dha dhe një shtet i tjetër të dalë nga të rajonit, të dalë nga vendet komuniste. Një shtet i cili arriti të realizonte diçka gjatë tip kësaj periudhe, ndërsa shteti shqiptar nuk arriti të shmonte asnjë lloj serioziteti në këtë pjekje të gjykatës Strasburgut për ta pezulluar këtë proces. Qeveria Rama e ka marrë në dorë këtë proces në muajin nëntor të vitit 2013, pak muaj ku ky afat do skadonte, sigurisht neve bëm hapat ton maksimal për të ndihmuar shtyrjen e këtij afati edhe një herë, por si duket gjykata e Strasburgut ka kreditet e veta dhe ka mënyrën e vetë të gjykimit të gjërave. Tashmë e tutje pas skadimit të këtij. Në djenin time, gjykata e Strasburgut vjen normalisht me ndimarin okay. Saj. Nga anë tjetër kemi një proces legalizimi që po ecën me shpejtësim, por nuk duhet harrojmë që në disa raste këto nuk janë dhe to ka pazot. Ka një proces koordinimi? Pa diskutim, ne jemi tre agjensi ose tre drejtori qeveritare, është Aluisni, është Zyra Qendrore e Gjistimit Pasurisë Paluajtshme dhe AKKP-ja. Janë tre institucione të cilat ndërmjetësojnë dhe ndërveprojnë me njëri tjetrin, pikërisht në qëllim të dhe në funksion të kësaj problematike. Kemi një bashkëpunim shumë të mirë ndërmjet tre institucioneve dhe koordinojmë vazhdimisht me plane mujore në raport me këtë problematikë. Pa diskutim që aty ku pronarët janë të regjistruar me certifikata pronësie pranë hipotekës, Aluisni i kalon pranë zyrave tona për të realizuar kompensimin financiar, i cili është një procedurë që kalon me vendim qeverie. Për pjesën tjetër, është pjesë tokë shtetë dhe normal që vazhdon procedurat e Aluisni, për ju siguroj që ka një lloj bashkëpunimi shumë të mirë midis tyre tre institucioneve në realizimin e kësaj çështje. Në tërë këtë lëmshin e madh 25 vjeçar të kthimit dhe kompensimit pronave apo kompensimin e ish-pronarëve, a shihni ju si drejtuese një institucioni që ka mban peshën kryesore në kthimin dhe kompensimin e pronave dritë në fund tunelit se duke vënë të paktën një strategji në vijë, duke ndërtuar një mënyrë kthimi dhe kompensimi sipas mënyrës tuaj të kësaj majorance, mund të kthehet dikur të vijë një moment që të jemi në normalitet me këtë? Ne urojmë që të vijmë drejt kësaj, kemi edhe detyrimin për të ardhur drejt një normaliteti. Ne gjykojmë që në vitin 2015 nuk mund të flitej më për një proces kthimi dhe kompensimi të pronarëve. Sikurse personalisht gjykoj që nuk mund të kem më kontakte me pronarë të dëshpëruar, të cilët presin një zgjidhje nga qeveria prej 21 vitesh. Të tëra këto na bëjnë të marrim përsipër një obligim shumë të madh kundrejt pronarëve, të paktën për të dhënë një zgjidhje këtij procesi. Zgjidhje ka, kërkon vërtet vullnet, kërkon dhe vërtet një bashkëpunim shumë të mirë midis grupeve të ndryshme të interesit dhe forcave politike për të dhënë një zgjidhje. Unë deri më sot nuk kam parë asnjë lloj kontributi pozitiv, qoftë kjo, me thënë të drejtën, edhe nga grupet e interesit që janë të interesuar në këtë fushë. Unë personalisht i kuptoj shumë mirë qëndrimet e tyre dhe kuptoj shumë mirë forcën me të cilat ata mbrojnë pronën, të cilët janë dashkëmtar të subjekteve shpronësuar në vitet e para të komunizmit. Por gjykoj që në gjithë të proces të gjatë ku ka kaluar edhe prona, po edhe ndryshimi i sistemeve në vendin tonë, gjërat kanë ndryshuar dhe ndoshta ka ardhur momenti një kompromisi midis edhe pronarëve, shtetit, edhe forcave politike të cilat duhet të japin një zgjidhje, duhet të jenë të gjitha bashkë për të dhënë një zgjidhje këtij procesi. Kjo është në të mirën e pronarëve, po jo vetëm, kjo është në të mirën e zhvillimit ekonomik të vendit, sepse aty ku ka kaos, ka gjithmonë edhe parregullsi dhe nuk ka zhvillim. Nëse neve do arrim të sistemojmë ato prona që kanë ngelur, duke i kthyer në mënyrë të rregulluar tashmë nga një instrument ligjor,
pronat të Zotit, dhe këto pronat do të certifikohen, sigurisht që kjo është një e mirë, një vlerë e shtuar për ekonomi. Ka, më falë, ka fond të mjaftushëm në përmështimin duhet për kompensim fizik, se, okej, okay, kompensim financiar aty ku s'mundet, ndodhë, po, fond fizik kemi ne në vetë vete? Fond fizik ka, unë nuk mund të mohoj faktin që nuk ka fond fizik. Në muaj në ndorë, qeveria miratoj një fond për 23.000 hektarës të kërësore, të grumbulluar në 4 qarqet kërësore të vëndit. Fond fizik ka, edhe vlera ekonomike e këtij fondit fizik sigurisht që nuk është e vogël, është e madhe, por po të mbledhësh 21.000 vendimet që presin për kompensim, vlera ekonomike apo financiare e këtyre vendimeve i tejkalon fondin fizik që shteti shqiptar ka në dispozicion të pronarëve. Ndaj duhet proceduar me një formulë që të jetë edhe inteligjente, edhe të zgjidhë punën qytetarëve, por edhe të mos falimentoj shtetin, sepse nëse do kërkojnë të gjithë pronarët një rimbursim të plot 100%, do jetë e pamundur dhe këtë e din të tërë, e din si ne si shtet, e din dhe grupet e interesit, e din gjitha forcat politike sepse ka kaluar të proces në përduar. Thjesht nuk është bërë asnjëherë transparent dhe shlozën. Se nuk është thënë troç. Nuk është bërë asnjëherë transparenca e këtij procesi. Zonja Qafa, dhe një pyetje të fundit. Ju keni mbi një vit në krye të kësaj detyre dhe sigurisht e njihni shumë mirë situatën. Pse mendoni se ka dështuar në këto dy dekada dhe çfarë ju bën optimiste? Nuk që do të funksionojë. Nuk diskutim faktin që ndryshimet ligjore që janë bërë, që kanë qenë ndryshime të rëndësishme ligjore në fushën e këtij kompensimit të pronave. Si vendimarrja ligji 93-shit, ashtu dhe ligji 2004-s, ashtu sikurse reforma që duam të ndërmarrim ne nëpërmjet dërgimit në parlament të një ligji të ri në 2015-ën, kanë qenë vërtet ligje të cilat legjislatori në ato kohë ka dashur të japi një skund apo një zgjidhje këtij procesi. Për këtë gjë nuk e vënë në diskutim sepse është një situatë e cila çdo forcë politike apo çdo qeveri që vjen në pushtet kërkon të japi një zgjidhje. Loja se si është vepruar më tej me këtë proces të nisur, ka qenë atillë e cila ka lënë hirë të fortë dyshimi mbi këtë proces. Ligji në fuqi për kërkimin e kompensimit të pronave është një ligj i cili është ndryshuar 11 herë nga në 8 vitet e fundit, është prekur nëpërmjet shqyrtimit një 2 deri në 3 herë nga gjykata kushtetuese. Tashmë ajo pema e ligjit të vitit 2014 është krahasuar ai shumë sa i ka ngel vetëm një trung në këtë mes, cung, i cili nuk arrin dot të prodhoj rezultate të mirëfillta. Pra ideja dhe qëllimi i mirë, le të themi që ka pasur legjislatori në 2004-ën, sot nuk ekziston më dhe nuk mund të jetë i zbatueshëm. Ndaj jemi në nevojën emergjente për të sjellë një ligj të ri, që të sjellë dhe instrumenta të reja, edhe mekanizma të reja në zgjidhjen e kësaj situate, por edhe një përqasje të re, por një përqasje që t'i japi zgjidhje kësaj historie shumë vjeçare, por të mos ta zvaritur më këtë proces. Në qoftë se do kemi edhe përkrajen e grupeve të interesit dhe do ulemi me ta për ta diskutuar dhe për ta komentuar këtë ligj pozitivisht për të dhënë zgjidhje, kjo do të jetë një gjë shumë e mirë edhe për shtetin, por edhe për qytetarët. Në qoftë se do kemi kundërshtime të forta nga ana e pronarëve, atëherë do jetë një ligj i cili do jetë i kundërshtueshëm. Kjo nuk është në interesin as të qeverisë, as të qytetarëve, të cilët vetë për së deti do përfitojnë nga ky proces. Ndaj unë ftoj shoqatat e interesuara të pronarëve të jenë vërtet të përfaqësojnë vërtet pronarët në këtë proces, sepse fati dhe detyra më ka vënë të takoj për ditë qytetarë, të cilët nëse shoqatat thonë që neve duam të kthejmë mbrapsht 7051-shin apo të kthejmë mbrapsht ligjin për legalizimet, ndërkohë që këto janë procese shumë të gjata që tashmë kanë transformuar sistemin, qytetarët thonë na jepni një zgjidhje për të përfituar diçka, qoftë edhe të pjesme, por të dimë që nga këto pronat e baballarëve tanë të gjyshëve kemi përfituar diçka. Pra, ka një lloj mos rakordimi midis shoqatave edhe vetë qytetarëve, unë them që ata të rakordohen me njëri tjetrin të vinë para qeverisë me një zgjidhje konkrete. Ne shpresojmë. Ishte kënaqësi që ishte mëngjesme na. Faleminderit juve. Zonja Qafa, ne ju falenderojmë. Ishte Sonja Laçata, drejtoresha e Agjencisë Kombëtare të Kthimit dhe Kompensimit të Pronave. Ishte emisioni 7 pa 5 për ditën e sotme. Ne do të qemi nesër në 7 pa 5. Kalofshi një ditë sa më të mbarë. Mirupafshim.